Me mua në studio është bashkuar dhe pedagogja në Universitetin e Sporteve në Tiranë dhe trajner Akademi Superior Basket, Ledina Koçi. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Ledina, si po e ndjek këtë kubote? Me ritëm, edhe pse pak në kushtet vështira se oraret, pak në punë, në mësim, ne kemi ato orare të serviteve tona, angazhimet, po gjithsesi ja po piqemi ndonjëherë aty me fëmijët kur bëhet një gol, hapim celularin, gjithemi gol, ndeshje dhe bukra. Po mirë, mirë, mirë. Ne jemi tifoz gjithë të Gjermanisë. Familje, Gjermania ja. Tani do të ngacmoj pak për Gjermaninë. Si e keni përjetuar eliminimin e Gjermanisë? Shiko. Si kemi përjetuar? E prisnit, ishit përgatitur? Më shumë e faj Spanjën, Japoninë apo Gjermaninë? Realisht, burrat e shtëpisë time, sepse unë kam dy djemë, burrat e shtëpisë time të gjithë javun fajin Spanjës, sepse realisht nuk bëri një fair, menduam ne nga ana jonë, ajsa marrin vesh neve nga futbolli, se nuk mund të themi që jemi specialistë futbollit. Po ajsa kuptojmë, edhe menduam që nuk bëri ndonjë lloj fair që si çdo lloj që unë nuk e kam shijuar aq shumë këtë në këtë botror. Më duket sikur janë është një temë që ndoshta diçka tjetër. Po Japonia mundi dhe Gjermania. Me... Po. Dhe nga momenti ku Japonia mundi Gjermanin, aty menduam që ndoshta Gjermania nuk kualifikohet. Brenda kishim një ndjesi si tifozë që ishim, patëm një ndjesi që ndoshta nuk kualifikohen. Ndoshta të lodhur shumë. Intensitet shumë i lartë. Kush ishte zgjimi më i madh nga grupi i lojtarëve gjermanë për ju? Një emër. Personalisht për mua, po. Do mshaj familja, po Mülleri. Pas ka familja dhe Bavarese, pëse. O, apo ja. Nuk, të sëmur. nuk do fjallë. Po, i gjitha të shiko, ke Gjermania janë lojtare që ka më shumë në Champions, absolutisht. Që kanë titull për pretendent në kampion, dhe më thonë edhe ka intensitet i dujur shumë i lartë. Dakord, absolutisht që po, ka lojtare në nivellit, në kalibrit lartë. Por dhe skuadrat e tjera. Po në Champions është angazhuar dhe Neymari. Po vetëm një lojtar. Edhe Lionel Messi. Po shiko, prap janë të ndarë. Përbërja e Gjermanisë ishte ka më shumë numër lojtarësh cilët janë të angazhuar dhe janë me ngarkesë shumë të lartë. Absolutisht, po pjesa dërmuese luajnë me Bayern. Ja, shiko, po të garantoj që edhe Spanja do eliminohet, ta shikojmë. Na ka hëngër aku, kështu që... Atë nuk e dim, Spanja ka një skuadër që është në ndërtim dhe ka lojtarë dhe element mjaftë të rinj që luajnë ndoshta vitin e dytë me njëri tjetrin. Në vërtet, po nuk e shoh rivale për të kuptuar. Do të shikon Marokun sot favorit? Shiko, me qefin më të madh doja ta shifsha deri tash në këto 16 që nuk ka dalë. Akoma ndonjë ekip surprizë nga ato që patëm në daljen nga grupet. Ndoshta sepse skuadrat kanë filluar të nxjerrin dhëmbët e vërtetë. Po le të quajmë Zvicrën surprizë, pse Marokun? Zvicra për mua e meriton të kualifikohet, nuk është era e parë, kështu që nuk mendoj që mund të jetë surprizë për kualifikim. Kurse Maroku po. Sot kemi tifozë të Marokut në Shqipëri dhe kjo dhe janë gjermanët. Cilat skuadra ke parë që mund të shkojnë në finale si më favorite? Loja kujt ka pëlqyer më shumë? Ose të ka bindur? Dje pam pak Brazilin. Unë nuk e kisha paralisht Brazilin në ndeshjet e tjera, personalisht. Dhe po diskutonim dhe aty në shtëpi dhe më duk ndeshje shumë e lehtë. Brazili është Brazil, sambën e ka të vetën. Dhe shof rivale shumë të fortë. Por më pëlqeu dhe Anglia në ndeshje me shumë Senegali. Grim. Një ekip shumë kompakt, ndryshe nga ajo Angli e ftohtë me ishte më e di që Brazili po fitoi na largohet në italianëve dhe ju gjermanëve me dy trofe dhe do të jetë shumë po, e vështirë do të bëjë ta shoh po më mirë ta shoh larg Brazilin nga Gjermania se sa të më largohet Italia, kështu që ah okay me Italia nuk merr pjesë, kështu që po pra ë s'ka problem. Përmendë Brazilin, përmendë Brazilin, përmendë Anglinë dhe aspak Francën me Argentinën. Në gjysmën finale mund të kemi një Argentinë-Brazil, nëse kualifikohet Argentina për ballo Holandës. E shumë mundësi ajo do të jetë gjysmëfinale. Dhe Brazili me Kroacinë. Një derbi amerikano-latin që vitet e fundit ka nxjerr fitimtar Argentinën. Nuk e përmenda Francën, se realisht nuk është se kam një simpati për Francën. Okej. Okay. Pas kemi gjithë skuadrat e Evropës atë. Se në Spanjë. Se ke Europa, jam vetëm me Gjermanë, kështu që. Por më pëlqen deri diku
Italia se është, jo se më pëlqen që jam tifoze, por kanë ata alegritetin e vetë, kanë mënyrën komplet ndryshë nga gjithë tjerët edhe ndoshta pak më... Po jo, Francë, nuk është se kam simpati për Francë, realisht... Për Brazilin do të thoje, jo për Italinë? Jo, jo, po flisim për Europën. A, okej. Nga që Gjerman me Italinë... Jo, nuk është se kam që të thuash simpati, po po të diskutohet midis këtyre personalisht... Zgjedh Italinë për para Francës? Po, nuk është se nuk më ngjitë. Kush shkon në finale përveç Brazilit? Që aty bën që vërtet le një shihet mirë për ta parë, është ai Mbappéa që vërtet është i rrallë. Por e kam tifoz personal djalit tim vogël, kështu që kush mendon se shkon në finale përveç Brazilit? Me shpirt do kisha dalë Brazil Angli. Brazil Angli. Po një Brazil Portugali për shembull, Brazil Jo, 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 e shoh shumë larg Portugalin. Me seleksionin e vogël? Jo, nuk më pëlqen. Portugalia nuk më pëlqen fare. Do të ishte e bukur, sepse brazilianët në fund fundit janë portugezë me origjinë. E shoh shumë larg. Do ishte më e bukur Brazil-Argentinë. Është në gjysmë finale, kështu që se kemi dot finale. Se shohim, po prandaj po them, kështu që nuk, jo, ndoshta edhe Franca, nuk e di, ndoshta Franca i ka fituar gjithë titujt edhe e shoh pak më nuk e shoh me atë frymën që pati kur doli edhe kampion Evropës dhe kur doli kampion bote, nuk e shoh me të njëjtën. Gjithsesi ka një grind në fusha e lojës, sidomos prej Mbappés. Po, ndryshe nga europiani. Prej Mbappés. Është po, është më ndryshe. Është më e zgjuar, mund të themi, nuk është në atë, po se di, është edhe si me ndjesi, ndoshta brenda nuk. Ju jeni pedagoge. Sa të pasionuar janë të rinjt për sportin aktualisht në ditët që flasim? Sepse flitet shumë për një lënje pasdore të sportit në vendin tonë, të rinjtë që nuk angazhohen për të kryer aktivitete sportive. E keni parë dhe ju këtë tendencë? Shiko, kjo pati në një periudhë pak më hershme. Jo tashi, mendoj që është zgjuar ajo dëshira e sportit. Të paktën, sidomos mbas pandemisë, është komplet tjetër gjë, domethënë. Fakti që është shtuar edhe numri i ekipeve sportive në të gjitha sportet, do të thotë që të gjithë prindrit e kanë kthyer shikimin nga sporti. Edhe kjo është gjë shumë e mirë. Ke futbolli nuk diskutohet, nuk mendoj që futbolli ka pas ndonjëherë ndonjë luhatje që a do luhet, as do luhet ose ka rënje të grupeve të moshave apo të fëmijëve. Nuk ka ndonjë, nuk mendoj që ka ndonjë ndonjëherë ke futbolli kjo gjë. Përkundrazi është rritur dhe më shumë, kurse ke sportet, ke lojrat që unë e prek çdo ditë, dhe me thënë shof ndryshim shumë të madh. Fakti që është shtuar jashtë mase shumë numri i ekipeve të cilët angazhohen me pjesëmarrjen e fëmijëve në sport është nuk mund ta na trego pak tash, sepse ndeshjet kanë rastisur që të luhen në orare kur zhvillohet mësimi apo jeni në punë etj etj. Besoj ke student cilët janë tifoz. Po, shumë. Të skuadrave të ndryshme. Je në një orar mësimi. Si ja bëjnë ata student për të parë ndeshjen? Ja u merr celularët, ja u vendos në dollap apo? Jo. Jo. I lejon të shohin ekipin e tyre të zemrës? Gjëja e parë është që duhet vinë më marrin më të mira pak, se duke qenë se di që jam tifozë me gjerman dhe tash edhe shikoj zyrat ju u eliminove, po si t'ja bëjmë? Edhe me shaka. Na tregoni një moment, për shembull, ndoshta mund të ketë rastisur që të ketë bërtitur dikush gol në klasë. Jo, nuk na ka qelluar realisht, sepse ne zakonisht praktikat i kemi orët e para të mësimit, domethënë deri në 12 e kemi mbaruar mësimin përgjithsisht. Edhe nuk është se na ka qelluar, po më kanë qelluar stërvitje me fëmijët 14 vjeçarët. Edhe na ka qelluar në stërvitje kur ato po shifshin edhe ma dërgojnë, unë isha ke servitja tjetër, edhe më dërgojnë video dhe thojnë, zyra ka! I darë po boni servitja, të boni. Të shimë në denën edhe shumë. Edhe një pytje të fundit, këtë do doje të ngrënda trofeon? Dhe këtë do doje në finale? Tashi, trofeon, me qefe duha të ngrënjë një Europian. Duke që se jemi Europian. Kushdo që tjetë. Më e forta është ndeshja Angli-Francë, kështu që njëra nga këto të dyja do më pëlqente shumë që ta ngrej trofeun. Por, se din, kam shumë djesi që ta ngrej Brazili. Me shumë që do tjetë Amerikë Latine për balë Europës. Edhe unë shumë mendoj, kështu njëra nga këto, po me dëshirë dhe ishte një Europian. Një Europian. E fundit farë me gje pedagoge e sporteve, fizikisht, cila skuadrë të ka bërë më shumë përshtypje? Kush e ka përballuar më shumë këtë ndryshimin e kushteve klimaterike? Shiko, realisht,
Në këtë botëror të gjitha ekipet, ndoshta edhe kjo e ka bërë pak botërorin më të mbledhur, sepse aftësit fizike kanë qenë jashtëzakonisht larta. Edhe aftësit teknike nuk diskutohet, po ajo përgatitja fizike ka qenë nivele shumë të larta. Kush është ekipi që të ka bërë më shumë përshtypje? Që ka qenë shumë i fuqishëm? Anglia më ka bërë shumë përshtypje, duke qenë se është vend i ftohtë. Edhe janë përshtatur shumë mirë, që diem, kjo më ka bërë shumë përshtypje krahasimisht me të tjera, domethënë se. Okej. Ledina, unë të falenderoj shumë që ishe në Silvanin 24 në botëror.